aritmetike aplikuar quhet. Me qëllim që ti mbijetoj analizës politike, që edhe pas një viti po të kthehemi në këtë debat, do bëhet prap faktet mos lëvizin. Do hyjë në histori kjo. Lutem më dëgjoj. Plase. Nga deklarata që Yuri Kim tha, politikanëve të lartë në Shqipëri nuk po i zë gjumi natën kush do arrestohet i pari. Çfarë thua? Që nga ajo ditë brenda 7 ditësh janë hapur 5 dosje penale në Shqipëri. 5 dosje i di ky. Dosja e parë. 5 e po. Ishte vendimi i gjykatës për verifikimin e pasurisë Ilirmetës dhe Thesarit. Iku 1. Dosja e dytë ishte përgjimi, audiopërgjimi për 21 janarin. Dosja e tretë që vendimi i gjykatës Washingtonit për marrëdhënie dhe aferën e Edi Ramës me i shefin e shëtë. Hajde, u bën 3, lere. Dhe sot ishte dosja e Gërdeci duke u thirrur djali katra, i shkreministit. 4, e 5-ta? Dëbim tek qështja. Jo, dhe ishte 5-ta. 5-ta, 5-ta. E la fare 5-ta. E arroj, se ka gjurë neshën me vëmëndje. Ish shefi i PBI-s kishte një biznes me dy tropojanet, avokatin Shefqet, Tizdarit dhe... Sa qera di kjo, plan. Vinjeshtra dhe... Dali se do na numëroj faktet të njështë. Fakti par juridik. I pari, iku. Fakti i dytë juridik. Iku dhe dyti. Dyaj. Dhe fakti i tretë këtë e mundsoj nëpërmjet kryeministrit Edi Rama. Tre fakte. E katërta, a përfitoi i shefi PBI-s apo Edi Rama? Ja dhe katër. Iku. Tjetër. E pesta. E pesta po. Është fakt juridik që kemi dy akuza. Fakt po. Po, pes. E gjashta. Parat nuk i ka marrë nga Edi Rama, po i ka marrë nga Tropojani. E gjashta kalon nga dora tjetër faktikisht. Dhe e gjashta. E gjashta e thej njëherë e gjashta. Ka abuzuar me pushtetin. Çka merr nxikë thot dy herë. Ky është dru fare në matematikë.